Në këtë lagje të vjetër të Gjakovës, aty ku xhamia nuk është vetëm vend falje, por strehë, shpresë për shumë familje, vepron imami Abdurrahman Bejtullahu. Për qytetin e Gjakovës, ai nuk njihet vetëm si imami i xhamisë së Qylit, por si njeriu që ka shndërruar bamirësinë në mision të përditshëm, duke qenë vazhdimisht pranë familjeve në nevojë, jetimëve dhe atyre që kërkojnë mbështetje për një jetë më të mirë. Ai nuk është adresë vetëm e familjeve të cenueshme, por edhe të gjithë atyre që duan të ndihmojnë të tjerët. Mishërimi i Abdurrahman Bejtullahut me Islamin nisi herët, që në fëmijëri në xhaminë e lagjes së tij. Ka qenë viti 1993-92, plus minus, ku kena fillu me ardhë në xhami. Unë e kom pas fatin që xhaminë e kemi pas mu në lagje të ku jetojmë, dhe ka dorë Zoti ka qenë një grup shumë i mirë të asoj kohe, djem dhe vajza që sot janë profesora, doktora, jo vetëm nga Gjakova, të shëndorë dhe në diasporë një pjesë e madhe të tyre, që kemi ardhë dhe kemi mësu kurset, disa ilahi kënojshim, ndonjë pjesë nga Kurani famëlartë, kena vazhdu. Ka qenë një haxhi i ndjeri tash cili ka ndrru jetë e kanë mytë forcat barbare serbe, bashkë me djalin e tij, Allah Zoti ka shkru si shehid, Haxhi Abdullahu, i cili është mundu që të më nxjerrë mu si hoxhë. Medreseja ishte hapi i parë i formimit të tij fetar dhe njerëzor. Medreseja ka qenë foleja ime e parë që i kom marrë mësimet e para islame dhe kom pas përkrahje të madhe atje po vi me shku. Nga Gjakova kanë qenë njerëz të ngishta dhe zotin hala e ngishta për fat keq. Interesimi është pak më i dobët nga rrafshi i Dukagjinit. Dhe në atë kohë thoshin kush shkon medresë ka me la xhenaze. Unë hala s'kom la xhenaze, domethonë, përveç në familjare apo dashamije që kom pas, ka qenë kjo që më të friksu që mos me shku në medresë, jo ke me pas këtë kohën terr dhe kështu me radhë, po medresa na ka hap dyert e diturisë, e diapazonit që me vazhdu me tutje. Pastaj nga medreseja e përfundum shkum në Egjipt një kohë atje kena mësu gjuhën arabe, pastaj shkum në Medinë e përfundum fakultetin dhe pastaj e kena kry masterin në AAB në gazetari. Ish sekretari i Këshillit të Bashkësisë Islame në Gjakovë, Esat Efendi Rexha, e kujton fillimet e Abdurrahman Bejtullahut si një imam që me doemos kërkonte aktivizëm në punët e mira. Ky si imam, si gjeneratë e re, E them me kështu me plot përgjegjësi, u kon një prej imamve më aktiv, një prej imamve më interesuar, një prej imamve që e, nuk ka kqyrë me, kështu me vazhdu jeta, jeta, jeta fetare, me vazhdu qashtu pasive, por gjithmonë është interesu, me, është interesu me, me me qit me qit diçka të re, ndonjë sukses, ndonjë gjithmonë është interesu për aktivitete fetare edhe gjithmonë ka është interesu që me me sjell freski në jetën fetare. Sot, përveç detyrës së imamit, Abdurrahman Bejtullahu është koordinator i Shoqatës Humanitare Bereqeti në Gjakovë. Një punë vullnetare që falë përkushtimit dhe dedikimit ka arritur që t'ua ndryshojë jetën secilit qytetar pa asnjë dallim. E kom një staf të mirë, i kom 5 djem, e kom Fatonin, Nasirin, Blendin, Sabitin, Atdhen, Luanin, Taulantin, kemi qenë një staf i mirë që secili prej tyre është me një punë tjetër i angazhuar tamam familjen e vet, këto kemi si punë vullnetare pa dyshim. Dhe kemi bo shumë punë të mira falë bamirësave që kemi nga vendi, nga diaspora. Përmes Bereqetit në Gjakovë janë ndërtuar mbi 30 shtëpi për familjet në nevojë, teksa dora e zgjatur nuk ndalet vetëm aty. Neve na kanë thonë shpeshherë Mizvira, na kanë thonë Kopraca, po është krejt e kundërta, ka dashtë Zoti që për një kohë 10 vjeçare kena bo mbi 30 shtëpi. 30 shtëpi janë shumë begë e madhe, kemi fillu me nga një bukë, kemi fillu me nga një pako ushqimore, 2 litra vaj, 2 kg sheqer, një pashtet, një sallam, diçka të vogël, tash kemi ardhur ato të mëdha që shuma të cilat kapen ndoshta 50-60 euro. Kjo është dora falë bamirësve që kemi tonë. Besimtarët thonë se ndihen krenar me punën e imamit Abdurrahman Bejtullahu. A ka ndonjë aktivitet cilën njerëzimi mundet me imagjinu e që hoxha nuk merr pjesë në ta? Qoftë në shpërndarjen e mishit kurbanit, qoftë në ndihmë të nxënësve, qoftë në ndihmë të jetimave, qoftë në ndihmë në barna të cilat kanë nevojë nevojtarët, qoftë në ndërtimin e shtëpive. Pra, fusha e bëmirësisë, të cilën merr pjesë Hoxha Abdurrahman është qaq e gjerë, e qaq e, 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 e plotësume, sa që hoxha aty ku ka bëmirësi, ky është e, e, pjesëmarrës. Andaj, bëmirësia edhe hoxha Abdurrahman, unë mund të themi që është sinonim i njëni tjetrit. Po, unë konsideroj që është nder, edhe po ashtu është një privilegj, sepse e, mund të themi se ashtu siç e përmendëm, kur të përmendet Hoxha Abdurrahman, njihen, do thot jo veç Gjakova, po mendoj që edhe ma gjerë. Mendoj që është shumë një vlerë e shtuar për qytetin tonë një hoxhë sikurse është Abdurrahmani. Po, sa di une, që është një njeri shumë bamirësi që bën. Jep kontribut te, te të madh. Me ato të veta që i jep e çka din populli, jemi krenar me ta, shumë. Janë përmi 500, afër 600 vetë, familje si marrin ushqime prej tina, si humanitetin si e ka ai, si e ka ba, i palodhun, ku hiç nuk, nuk lodhet, as nuk di lodhi, veç, veç përpara, ka, ka ndërtuar shpia, gjinve fukare, Ndihma ushqimore ka, ka hap, faleminderit edhe prej diasporës që i kanë i kanë i kanë ndihmuar sa i prej xhepit vet nuk ka mujt me ba, po edhe prej diasporës i kanë ndihmuar humanitetin që e kanë ba. Në qendër të gjithë këtij angazhimi qëndron një hadith që imami thotë se e ka shumë për zemër. Atë hadithin që e kam qejf shumë e që pejgamberi selam kur është pyet cilin nga njerëzit Zoti e do më së shumti, është përgjigj ata që është në shërbim të të tjerëve. Dhe kjo po mundohem në këtë për të këtij hadithi të vazhdojmë edhe jetën tonë. Pra ku të jetojmë mundohem me bo mirë, sipas mundësive që i kemi. Këtë filozofi e ndajnë edhe bashkëpunëtorët e tij. E kam pa që gjithmonë ka qenë i dhonun mas bamirësisë, domethonë edhe kemi dashtë që mos me lonë vetëm, po të bohemi pjesë e ndihmesës. Pse të bohem pjesë e ndihmesës, apo që thot fjala popullit, të bohem një krah për to që mos ta lojmë vetëm, se vetëm nuk bëhet asgjë. Jemi mundu që të rrim afër tij, që t'i ndihmojmë njerëzit edhe ne, Arsyeja ka qenë që duke u nis prej hadithit që është më i mirë prej jush është ai i cili është në shërbim të të tjerëve. Hoxha gjithmonë u kon në shërbim të tjerëve. Kemi dashur ne të bëhemi pjesë e stafit që të jemi në shërbim të tjerëve. Sipas Bordoniqit, imami Bejtullahu ka një ndjeshmëri të veçantë për jetimët. Mos m'i harroni, gjithë stafit na thot, mos m'i harroni në radhë parë jetimët. Mos m'i harroni thot në radhë parë pleqt që janë vetëm për shembull. Qoftë nanat vetushqyese, qoftë pleqit. Domethonë edhe gjithçka që vjen në stafin tonë që kemi në magazinën tonë, gjonë e parë thot t'i ndajmë për jetimët, t'i ndajmë për këto. Aty e shef se e, veçoni e tij është jetimët e ka pikën më të dobët tij. Ai i cili paraqet një kërkesë tek ne, asnjëherë nuk refuzohet për ushqime, për gjana të ndryshme. Po kur është problemi, kur është në pyetje shtëpit, aty bëjmë një verifikim pak më të gjatë, e ju betohem që më mirë ndihemi ne, kënaqemi ne se sa ata që marrin atë kërkesë që e kanë pas, se dalim, si me thonë, inshallah faqebardhë në realizimin atij projekti. Bamirësia e bereqetit nuk njeh dallim fetar apo kombëtar. Këtë e konfirmojnë edhe përfaqësues të komuniteteve të tjera fetare. Asht shumë i sjellshëm, shumë i respektueshëm. Është bamirës. Ti qysh me ta thonë në aspektin e haptë është shumë mirënjohës i njerëzve që janë me një kategori ma të ulët ka ekonomia, ka do gjo në aspektin jetësor si konsiderohet. Puna e tij vlerësohet edhe nga institucionet lokale. Kryetari i Komunës së Gjakovës, Ardian Gjini, e cilëson bashkëpunimin si shembullor dhe mbi të gjitha e vlerëson imamin si një vlerë unike në qytetin e Gjakovës. Komuna ka shumë lloje të bashkëpunimeve. Qysh unë i vlerësoj është sa është i lehtë bashkëpunimi dhe sa ka efekt. Muj me thonë që me Bereqetin edhe me Hoxhën Abdurrahman Bejtullahu është në top. Shumë shpejt kryhen punë, kryhen pa probleme, pa ngarkesa. edhe kryhen mirë. Me thonë, muj me thonë që investimi i komunës Gjakovës, tuke e mbështet Bereqetin, është investim shumë i qëllum, ka dalë investim i jashtëzakonshëm. Nuk po flasim për shumë miliona, flasim për fonde më të vogla pak, amo që sikur sot që e kem pa, shihet efekti, me thonë, ndron jeta e njerëzve. Çdo lëvdatë mund, pa mujnë veç muj me thonë që në fillim këtij viti edhe e ka marrë mirënjohjen si nder i qytetit. Nuk ka qenë e thjeshtë ajo punë. Çdo lavdatë. Shumë njeri i butë, njeri i thjeshtë, po që kryen punë që nuk nalet kurrë. Vetë imami thotë se motivimi i tij vjen edhe nga përvoja personale. Edhe unë vetë kur kam qenë i vogël dikush më ka ndihmu. Kom pasur përkrahje, dikush më ka pagu biletën e autobusit. Në kohë ka qenë Cali dhe Gramozi, që si medresanta kena pas privilegj të kemi biletën gratis, sidomos nga Haxhi Kadria. Edhe e di çka është dikush me s'e pas pare në xhep, e di çka është me s'e pas një student holla në xhep, dhe e di se çfarë gëzimi ka një ku që e bon një dert të madh. Dhe e bëj me shumë kënaqësi, me shumë qejf dhe ta them të vërtetën nuk kam besu që kam aq shumë përkrahje të madhe. Ku të shkojmë në bizneset e Gjakovës i kemi dyert të hapura. Ku shkojmë te bamirëset e kemi dyert të hapura. Nuk ka ndodhur dikush me na kthy edhe pse ndoshta kanjëherë bëhem tepër shumë se kërkoj pare për bukë, kërkoj pare për pako ushqimore, kërkoj pare për dru, kërkoj pare për çanta shkollore, kërkoj pare për me me ndihmu një jetimit, kërkoj pare deri tash kërkojmë edhe gjak. Do të thonë këtë të po mundohemi që në bashkëpunim t'i dalim ndihmë vendit tonë, e hala dikush ka thonë hoxhë u bo boll. Se dikush ku të thotë duhet me bo boll, duhet me nalë edhe pak në më thonë, e, kjo është finishi, po besoj që s'ka ndodhë hala përkundrazi po shtohen bamirësat, ne kemi tri shtylla kryesore, Shtyllën e parë kemi xhematin tonë, kolegët tonë që i kemi krye me kryetarin dhe kryeimamin që na ndihmojnë me ato projektet tona që i kemi. Shtyllën e dytë i kemi bizneset tona nga Gjakova dhe kryesore që na man është diaspora, që pa ndihmën e tyre nuk kena pas mundësi ta bëjmë asnjë nga ato projektet tona që i kemi. Përtej ndihmës materiale, puna e imamit Abdurrahman Bejtullahu shtrihet edhe në ndërtimin e urave të mirëkuptimit ndërmjet njerëzve dhe besimeve. Në Gjakovë bamirësia e tij nuk njeh kufi fetar apo etnik. Kriteri i vetëm mbetet nevoja. Na në Gjakovë kemi një harmoni shumë të mirë. Kemi edhe besime dhe katolik, kemi edhe besimeve të tjera që janë tek ne. Kemi ndërtu shtëpi në këtë rast në fshatin Petërshan. Kemi ble dhe banesë për nënë me jetima. Kemi katër familje që çdo muaj marrin pako ushqimore nga ne. Kemi njerëz që jetojnë vetëm, që shoqata Bereqeti sado pak ju ndihmon me ato që i ka. Te ne privilegj është me qenë, ta quaj privilegj me qenë njeri që ka nevojë. Momentin që regjistrohet i plotëson kushtet, i plotëson kriteret, ne nuk shiqojmë çfarë gjuhë flet, çfarë ngjyre ka dhe çfarë besimi ka. Qëto janë kriteret që ne kemi dhe ka dorë Zoti shkojnë mirë. Të njëjtën kohë kemi edhe bamirësa që jetojnë në diasporë, të besimit katolik që kemi përkrah djathtë. Për të, bamirësia nuk është vetëm aktivitet humanitar, është mënyrë jetese, një mision që vazhdon çdo ditë, në heshtje, por me ndikim të madh në jetën e secilit qytetar. Mos kishte qenë martesa, ai ndoshta kishte pas bamirësinë gru të parë. Kështu që bamirësinë e ka në radhë të parë, me thonë drejtën. E ka në radhë të parë edhe pothuajse shumicën e kohës. Shumicën e energjisë vet e shpenzon në shoqatë. E shpenzon afër familjeve, afër nevojtarëve, afër pleqve, cilët janë shumë nevojtarë. Ka rast që vetë shkon, ju dërgon gjitha gjanat, vetë i bart me makinë, vetë i bart deri në shtëpi apo qoftë një ndërtesë e naltë, vetë ngjitet ju dërgon, vetëm ju ngjit afërme. Domethënë e me ka të veçantë këtë punë. E ka të veçantë, e ka ngulit në thellë që bamirësia është pjesë e përditshme e jetës tij.